Se jam interesum të ablis, nuk është momenti të shqip. Personi që po tregohet i kursyer dhe po i reziston ofertës joshse për të bler një objekt me vlerë maramëndse, nga këta dy tipat panjohur, është Ervim Gonçi. Violinisti i njohur dhe njëkohësisht kompozitori i qindra këngëve të suksesshme moderne, me të dalë nga shtëpia e Big Brother, është izoluar në studion e tij muzikore për të përgatitur materiale të reja. Por derën ja kanë zënë dy shkodran me pretekstin se duan të bëhen këngëtar, kur në fakt qëllimi i tyre është krejtësisht tjetër. Për ta zbatuar siç duhet planin e tyre të fshehtë, i kanë ndihmuar një bashkëpunëtor i quajtur Ilir Qemalja, i njohur nga publiku edhe si Liri i Ketit. Ai është një nga muzikantët e Batalionit të 13, grupit të famshëm me të cilët Gonçi ndez atmosferën e jetës së natës. Dhe me që bëhet fjalë për miqtë e mikut, ata duhen respektuar me çdo kusht dhe sa më shpejt. Alo, flas me Ervim Gonçin? Po, Sandër, ti je? Ervim, më të marrë shat ligët, ku të kam ty? Lujtë e finë, Sandër, që të duhet të marrë? Deshte një këngë me tipike shkodrane me violin. Këse se për tre ditë, po tre imë në punën, e i në marru. Unë do futëm do të kompozoj këngën, me nana na me dini ti, dhe ti ke kohë që të kryosh tekstin që ku të kishë tek studio, të dinë se qatë këndosh. O, je fantastik. Pas 28 orësh punë intensive me materialin muzikor, takimi fiksohet në mesjavën e tretë të shkurtit. Vin Gonçi ka vetëm pak ditë që është larguar nga shtëpia e famshme dhe siç është bërë zakon, ai është një nga personazhet më të kërkuar, ndaj për ta takuar duhet të presësh gjatë, shumë gjatë. Pas 3 orësh, më në fund ai paraqitet në vendin e takimit. Si e rejni mirë. Duke ardhë nga emisionet e një, kam lezu tekstin. Ko pa kalot, a ku... Da është ka shkodra? Ta shqip, normal e që të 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 më falë në kërbonisë, po jeta një më shosh. Keni shumë që pristin. Ja. Isha në dy emisione, dhe nuk baro njërën, shkote tjetra, dhe isa i përfundovan. Pavarësisht, agendës ngarkuar, kompozitori fillon të interesohet më tepër mbi shijet muzikorit të dyshës. Pikërisht, në këto momente mëson se ka përballë dy amator, të cilët me sa duket i kanë provuar cilësitë e tyre vokale vetëm kur bëjnë dush. Problemi është se nuk ka si jam këngëtar i mirë fillt. Po lidhje ka ku kompozit këngëtarë mos ngjel një botë. Në fakt, në këtë vend s'ka ngelur njerëj pa u vetë shpallur këngëtar. Po, nejse. Le të shpresojmë që të paktën teksti të jetë në lartësinë e duhur. Ka rënë një mundësi që më shkruaj shpejt. Jo, jo, nuk e ke shkruar shpejt, unë e lexova dhe më sinqerisht më pëlqeu shumë. Pas këtij komplimenti mikëlues, është rrava e miqve për t'i kthyer nderin Vin Gonçit, duke i përmendur performancat live me bandën e tij. Mu ka qenë edhe ky grupi që keni. Me çunat e batalionit tramvaj. Ai grupi pastaj është grup lukte. Ne kemi u kthyer batalionit tramvaj. Këtë nga ka boni shok 23 vite për para. Nga që në shqipë të punë, në shumë veta, me gjithë punëtorët, bona tramvaj. Me të shuar kuriozitetin mbi grupin muzikor të luftës, dyshja fillon të tregoj interes mbi betejën e humbur të Gonçit në shtëpinë e famshme të Big Brother VIP. Big Brother is not life është një opsion për njerëz që nuk kanë ecuri, nuk kanë një vend pune, nuk kanë vëmendje. Ah, këtu loja ndryshon. Po me që jemi në kuadrin e lojës, do donim të dinim nëse kënga që bëre me banorët e tjerë e krijove vërtet aty brenda apo ishte pjesë e show. Kemi krijuar aty brenda. Ku? Në Big Brother? Big Brother brenda. Është rapa që unë këndoj një pjesë në strofës, fuzërin tim të sonë këngëtar. Okej, vini, të besojmë. Sidomos kur e thot një besimtar praktikant si ti. Besimtar i fortë, kështu vat. Shpreha besimtar i fortë nuk mund përdoret, po jam një besimtar që besoj në Zot, praktikoj fen time. Feja është përzgjedhje njeriu, gjendje shpirtërore, emocion. Unë aty jam një vetëm. Ashtu kam bindë muslimanë, më ka bu të bi shumë të mira feja. Epiteti pavënd mbi religionin e shtyn 39 vjeçarin t'i vërë pikën kësaj bisede në tavolinë, për të nisur me njëherë drejt studios. Por, prap se prap, nuk reziston dot, dhe i gjatë rrugës me makinë, e hapë sërish këtë temë.
E rëndësishme është të besosh Zotin vllaj, duhet të jesh praktikant i fesë tate. Ritet e tuaja, uritet e mia, adhurimi është në Zot. Kam brazera pafund katolik, edhe më shumë kom katolik sa kom musliman. Un kam problem ateist vllaj, ato më shqetësojnë. Nëse mund ta dim. Çfarë shqetëson konkretisht? Normale që kam pëzdi edhe nuk i parnoj fare në rrethin tim. Nëse mund bësh dot mua beti me unë ku ti lavdron ekzistencën tënde që je kriju nga një krijus. Unë adhuroj pemën thotë. Po kush e ka kriju pemën? Tri hap librat dhe lexo ovlla. Mos u puni zgjut nga interneti. Ka dalë aromi sheshit edhe çdo gjë është bë shumë keq ovlla. Shenjat e kiametit po vin. E mira do të ishte të dalloje këto shenjat që po lën dy tipat që kanë makinë. Të cilët janë të gatshëm t'i nxjerrin fundin botës për të realizuar këtë shaka miqësore. Shes pat kohë marrësh. U panë du Zvicër, Gjermaninë, Anglinë, kam motivimat e kohën. Këto vendet me diell unë çorientojnë. Nga sa duket, dita me diell e ka çorientuar totalisht Vin Gonxhin, i cili i mirpret brenda studios, ku mban edhe disa nga instrumentet e tij të çmuara. Dy persona teje të dyshimt. Studion e pasit një shumë. Po e na pyrë vetë, po më kryu 500 këngë të dëshirit. Po kënë nuk e na kompozuar. E sigur të është që këngën e 501 ke për të mbajtur mëndë gjatë. Po për momentin, letja nisim nga puna. Sukses të sandë. Fan lërës. Të shëdut me botë. Shta shte të bëjmë që botë të tjetë. Tani kujdes. Mbroni veshët, sepse ndotja akustike që do të shkaktojnë këta dy pseudo këngëtar, është e niveleve shumë, po shumë të larta. Unë e shkodrë rrita shtatin, në këtë vend që ti e veç drit, sa e zohem prej ku fatin, se më ngjesin ti ma shnrit. Si kur të mos mjaftonin sonaturat e këngëtarit, radhën e ka tekst shkruesi. Ky i dyti, me sa duket, është një fansi madhi i repit, pasi sa po fillon regjistrimin, bënd të pamundur për ta kthyer melodin shkodrane në variant hip-hopi. 3-4 Unë është kodrë rrita shtatin, se vende këtë jetë veçnit, ka herës johën prej ku fatin, se më nxesin tit ma shtrit. Dhe gjo, mos më këndo me lule, po më këndo drejt. Hadi se më përru me dhe refrenin këna. Befas mes dyshes amatore, nis një garë, pse kush këndon më bukur. Një debat i tillë shterb, për më tepër nga dy amator pa asnjë kualitet vokal, fillon të bezdiz Vin Gonxhin, i cili vendos të marrë me njëherë masa për të rikthyer paqen në studio. Ma mirë të regovë unë. Tashi, do më dëgjosh pak. Mos u bën kopi pesë me numër. Mos të ndërlikohet puna, do të kuptoni se këtu po bën një këngë. Pas tonit serioz, kompozitori i stërvitur me lloj-lloj këngëtarësh vendos të zbulos atmosferën në studio. Nuk i tek ku me dalë pension. Bravo, ta unë kësha zemë, ja, marova. Si ku shkodër nuk ka tjetër. Unë mendoj që këtu nuk duhet tjeshtë. Ky këngëtari dështuar duket se ja testoj të gjitha limitet e durimit Vin Gonxhit, apo ka akoma. Në fakt, a i sa po ka filluar një sulm të paramenduar ndaj profesionistit. Ka herë duket sikur sa është fort e Shkodës duket më tepër si tip tallavaje. Kush është tallavan? Ka herë në disa nota për shkak ka herë duket te ka fatin. Jo shkon Shkodrën sa i bukur me ke Shkodrën. Kong si bujar çamili më kon. Shkalla son marxhor, që un kam gjetur. Është muzish Shkodrën. Tan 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 tan. Nuk e di. Ai kupton se çfarë po them. Kot lodhesh i dashur vini. Asnjë prej të dyve nuk kupton asnjë fjalë nga ato që po thua. E kupton majorin e lo? Jo, s'm duket sigur është Shkodrani, pra. Çfarë të duket që s'm përshtatet me tekstin? Po s'përshtatet, s'm pëlqen si kompozim noshtas. Vlasko, kjo është një demonstrim që ju po vëndoni një demo për të marrë regjistrimin. Do të dëgjoni pastaj në finalin. Krahasimi i instrumentales Shkodrane me muzikën tallava është i pakapërcyeshëm nga Vin Gonxhi. I ofenduar sa më ska. Ai përpiqet të bindë dy personat duke u numruar argumentet profesional. Nuk ka lidhje me tallavan, unë nuk bëj tallava vllaj. Urdhon çka këngë kam bëu për veten time vllaj që do ta nxjerr. Do të thotë që ta kuptosh. Çfarë ndryt ndër atë që po? Kjo tallava është që bëj për veten time? Na? Nuk ti ngallon bukurë ngjasi tallava, megjithatë që ka arsimik. Miku im,
Ndoshta duhet të rregohesh paksa më selektiv, para se të bësh nder miqve të mikut. Unë nuk kam dalë sot në treg bajnë, nuk jam profili Tallavaz. Muzikën që ti ndoshta ke pa me atë grupin tim, është muzikë që u marr legun bajnë, ti bëj zmet legun. Pasi u bëri të qartë ndryshimin mes pjesëve komerciale dhe krijimeve që vërtet jam bushin shpirtin, Ervin Gonxhi fillon të ndjehet bosh, ashtu si kurse soloja e ti e famshme me violin. Ky është momenti ideal për të ndejtur me veten dhe për t'i përcjell me takt dy shkodranët e bezdisshëm. Sandri, të lutem, asgjë mos u merr, vlla, un kam për detyrë nesër me të dhënë këngën në email, vlla, edhe. Por miqt, janë vendosur për ta hedhur pas krahëve karrierën e tyre të shkurtër si këngëtar dhe vendosin të tregojnë qëllimin e vërtet të vizitës në studion e muzikantit. A merresh me instrumenta? Si a merrem? Po kshu tregti gjona sene. Ço të duhet? Kjo pyetje duket si i jep zemër Shkodranit, i cili lë të kuptohet se merret me tregti instrumentesh muzikore të një cilësie shumë të lartë. Thënë ndryshe, bën pazare në tregtëzi me marka violinash antike që kushtojnë një djalë gjysmë, ose më sakt, ky rol u është besuar. Kam dhe shok në Itali, u kanë sjell një Stradivari. Një Stradivari? Në këtë rast, duhet sqaruar se bëhet fjalë për një model Stradivari, sepse nëse do të ishte një nga violinat origjinale, mbi 300 vjeçare të mjeshtrit italian, me çmime miliona dollar, do të kishim nga mbrapa gjithë Interpolin dhe policinë ndërkombëtare. Më ka morë e çuni nga Shkodra. Nëse jam interesuar ta blej, se nuk është momenti tash. Do të kesh shumë lekë me blej atë. Në fakt, violina që po mundohen t'i shesin dy shkodranët, me të vërtetë është një model i vjetër Stradivari, prodhuar në Çekoslovakinë dikushme, e që sot kushton maksimumi 500 euro. Por qëllimi dy mashtruesave është të përfitojnë të paktën 20 fish të vlerës. Dhe për të arritur këtë, ju duhet ndihma e violinistit. Kjo është Stradivari, 200 vjeçare është. Sa po dëgjon se ka në studio një violin 200 vjeçare, Vin Gonxhi i lindin dyshimet dhe vendos të mbyll me njerë me çelës derën e jashtme të studios. Kush ta solli këtë po të pyes? Në shoku po të vok. Ishte në Tiranë kjo, violina. Te makina jemi, ka kënd. Erdhi makina këtu. Po, po me dosht me e shit, nga kishte bën erë. Merr 5% shumës. Kjo ofertë e dy mashtruesve, që shtiren si tregtar, e lë tërësisht indiferent instrumentistin. Nuk do ta marr këtë violinën këtu që të rrimërem se ndoshta shitet, ndoshta nuk shitet. Dhe nuk do të marr një përgjegjësi. Kjo diçka vjeçore më duhet. Oh, she si duket më, këta kanë vjedhur në muzeja. Jo, jo, ajo duket që është drur shumë i vjetër dhe duket që është violin shumë i mirë, sepse nga druni shihen nga damarët e drurit, shihet violina. Pavarësisht vlerësimit të Stradivarit, mjeshtri i violinave refuzon në mënyrë kategorike t'i vendos një çmim. Sa mund kushtojnë kjo? Nuk e di. Si mas të jetë? Nuk e di. Po vene ma i çmim? Po ta vetë të çmimi, so mu them bo dhe të 5 mirë. Që maj ma 10% që në ti o burë? Ndoshta 10% i duket shumë pak një instrumentisti të kalibrit të Gonxhit. Më mirë do t'ishte ta vendoste vetë përqindjen instrumentit antik. Nuk më kuptove. Nuk mund t'ja vetë të çmim në saj se nuk e di sa ka çmimin. Nuk jam i priru të vendos një çmim për një violin që unë nuk e di nga është prodhua e violina. Ndërsa violinën që unë kam, unë e di prodhimin nga vjen dhe unë e di çmimin që ka. Qëri të ashtë jo? Unë kam amerikane, elektrike, më të mirën që ekziston në tregun e botës, Zeta. Ku e këtë jetë? Pse? Kjo pyetje drejt për drejt vën alarm instrumentistin, i cili vetëm në studion e ti ka një koleksion prej 3 violina shteje të shtrenta, pa përfshirë kitarat dhe instrumentet e tjerë. Prap se prap, vendos të mos e jap veten para dy miqve. Po thama, kemi na bo me një vjen melodike? Absolutisht, po më rezan, kam violinën tjetër që 20 mirë, që ma kam bo dhurat në Australi, në Melbourne, Shkodran ma kam bo. Qiko, nuk të blenjë një violin që shtrenjt, që të edhi 20 mirë, 30 mirë, ose ti unë 50 mirë, ose të ta rosh me një. Nuk po shetë Rolex. Nuk kanë lujt mend që njerëzit me ble violinë, dhe që njerëzit janë mus më halë. Pasi përpiqet t'i bin dy tipat se s'ka asnjë plan ta blej, violinisti i vendos t'ua përplas të vërtetën në sy, duke u thënë hapur se instrumenti i tyre i çmuar, në të vërtetë, nuk është dhe aq i çmuar. Atëherë, nëse kjo është 200 vjeçare, edhe pas ka këtë vlerë që ti thu, pse se ble njëri? Okay. Unë nesër vllaçko të dërgoj këngën në email, dakor? Edhe ti këngën ta gëzosh nesër. Te shlekta, ai këna nesër, kur të më sillish këngën. Kur të duash ti, ne punën e kryjmë, po si ta kesh ti?
po kompensojmë edhe këngën me këtë violin. Ky propozim e lë pa fjalë. Si? Me kompensu këngën me këtë violin, me këtë violinin. Ne kemi bërë një pakt bashkë në mënyrë shoqërore. Nuk kam interesun për atë. Edhe pse Stradivari si fillon interes fare? Nuk kam interes fare, po tamam, s'më intereson. Si ku më morën në telefon dhe folën, më tha një që kam mik, direkte të ula 1000 euro sepse bëhet fjalë për mik. Ko erdhi Gonzi. Takse marrin 10% nga violina. Edhe me mafal nuk e du. Po është nga Çekoslovakia. Fare nuk e du. Kjo është një kamerë e fshehtë nga emisioni Piranjat. Keq më vjen, po e hëngre edhe ti. Pse? Për çfarë si e hëngre? Bëre gjithë këngë, gjithë kjo bukurie. Po, këngën kena po për zotnin, edhe lek më avon ti. Edhe lekat më mi dhon. Lek nuk kam të t'i jap. Ky jo ai jo, kështu që. S'ka problem, jep një riketit. Ti u bëj vllaj një vallë rrugë tash, është ajo vallja që i kin kruqë dhe dini nga studio kështu me. Ta violinën që të sollën. Ta ndroj me atë që e ke tek xhami. Ka shans ato, i kam dhuratën nga 20.000 edhe nuk ka shans që unë atë dhuratë bukur ta kompensoj me diçka që nuk e di se ku është marrë ajo. Këtë violinën ma kam bler prindit e mi. Këtë violinën këtu e kam dhuratë nga ca shokët mi Laçian që ma kam bërë dhuratë. Ndërsa këtë violinën këtu ma ka bler bashkëshortja ime. Mos t'ju met.